Një vit para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, për të disatën herë, zoti Blybashi dhe zoti Gjeknuri ulën në tavolinë dhe ranë dakord për modifikimet të kodit zgjedhor. Pra ju, në fund ditës, për sa i përket pak të një për elemente që është kodi zgjedhor, apo ndryshimet që kanë bënë në lidhje me zgjedhjet, keni një dakordsi bipartizane. Tani keni dhe një reformë territoriale administrative që është një diskutim sipër mes dy forcave, ka dy bashkëkryetarë, zoti Mbroçi dhe zoti Mazniku. Pra, ju nuk mund të flisni si një parti periferike, ju jeni partia, domethënë një nga dy partitë kryesore dhe i bëni reformat bashkë. Madje partitë e vogla në qoftë se kujtojmë kur është bërë ajo, kur janë bërë këto ndryshime në kodin zgjedhor në 2024, në verën e 2024 të mos gaboj, ato kanë qenë reflektime ose ulje në tryez për të reflektuar vendimet e gjykatës kushtetuese dhe jo një reformë e mirëfillt zgjedhore, sepse nuk mund të bëjmë një reformë të mirëfillt zgjedhore pa trajtuar të gjithë elementet. Ju insistuat të hiqni hersin e Damianit, po prapë të linit listat mbyllura në mas 80%. Pra ishte kërkesë e Partisë Demokratike, paktën kështu doli publikisht, ndërkohë që listat e hapura është kërkesë e shumicës partive që janë në koalicion me Juve. Dhe ne kemi pranuar sot që flasim, kemi pranuar kërkesën e partive të vogla për hir të bashkimit me një front sa më të madh opozitar. Kemi pranuar ofertën për listat të hapura proporcional kontakt. Kjo është reflektim Partisë Demokratike, themi. Unë kur them që Partia Demokratike është e gatshme të bëj gjithçka për të krijuar një front, për të detyruar qeverinë të largohet, të krijohet qeveri teknike, të shkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe të mundsojmë rotacionin politik, ne nuk e kemi slogan, nuk e kemi retorik politike. Unë e besoj vërtet. Pse nuk po realizohet ky front? Për t'ju dhënë përgjigje kësaj pyetje dhe shqetësimit që ngritet që diskursi im ishte fatalist ose po shkonte në njërin fataliste. Në autokraci nuk mjafton vetëm një grupim shoqëror, një grupim politik ose çfarëdo forme që të ketë, që të bëjë ndryshimin. Është e pamundur. Nuk mundet një segment i shoqërisë. Për shumë kohë, ne do duhet ta themi se jetojmë në këtë vend, Partia Demokratike është detyruar që të bëjë shumë më shumë se ç'bën zakonisht një parti politike, për shkak të rrethanave që janë këtu. Edhe pse ka qenë e agresuar Partia Demokratike, sidomos në 5 vitet e fundit, sidomos pas 2021-shit, Partia Demokratike ka kaluar në një kalbar jashtëzakonisht shumë të rëndë. U tentua ta zgjesoj Partia Demokratike, duke i marrë logon, vulën, duke i shpallur në ngrata me lobim korruptiv që tashmë u hoq liderin historik, duke tentuar ta fusin, ta arrestojnë, e futën në arrest shtëpie pa akuzë, një çmenduri. Dhe gjitha format e ndryshme me cilat u përpoqën dhe nuk ja dolën sepse demokratët qëndruan, treguan që janë një forcë e madhe, e qëndrueshme, ashtu siç rezistuan antikomunistët në 45 vitet e komunizmit, e një regjimi gjakatar, ashtu rezistuan dhe demokratët dhe ja dolën ta mbajnë partinë dhe të shpëtojnë dhe pluralizmin politik në Shqipëri. Dhe këtë merit duhet t'u njohim. Kanë ngritur zërin për shumë gjëra të cilat dhe sot diskutohen në shesh, po kanë folur demokratët për 13 vite. Janë arrestuar, kanë ngrënë gazin, dhunën policore, e gjitha me radhë. Protesta të tilla nuk kanë nxjerrë demokratët në shesh, në këto shkallë masiviteti. Pra, unë nuk bie dakord sepse ka pas protesta jashtëzakonisht shumë masive të Partisë Demokratike. Kujtoj protestën e 7 korriku 2022 kur ka dalë Tirana në shesh. Dakor, po kjo është protestë 2 muajshe. Domethënë pra kanë dalë çdo ditë, nuk është një protestë e një dite. Unë jam shumë i lumtur me këtë protestë, nuk kam asnjë problem. Pra roli si lokomotiv e pakënaqësisë. Partia Demokratike ka bërë punën e saj dhe ka bërë shumë më tepër, ka bërë dhe rolin e shoqërisë civile në kushtet kur shoqëria civile nuk ka, ose një pjesë e madhe është e kapur ose financohet nga segmentet e shoqërisë së hapur. Ka bërë punën e medjave në një kohë kur mediat janë të kapura në pjesën më të madhe të tyre. Ka bërë punën e prokurorisë me hetime, duke u açuar atyre të SPAK-ut, prokurorëve të SPAK-ut gati, gjithë hetimet, me denoncimet që ka bërë dhe kallëzimet që ka bërë Partia Demokratike, ka bërë punën e partisë politike duke dhënë ofertën e vet, alternativën e vet, pra ka bërë shumë më shumë se një parti politike. Por kjo nuk mjafton në kushtet ku ne jemi. Sepse nuk mund ta bëj vetëm një segment shoqëror. Unë kam thënë gjithmonë që ka vetëm një mënyrë se si regjime të tilla si ai shqiptar mund të smbrapsen dhe të munden. Cila është? Duke bërë bashk të gjithë segmentet e shoqërisë që janë ende të lira. Si bëjmë bashk? Kjo është. Në shesh janë ngritur segmente të ndryshme. Dhe kjo që ne kemi kërkuar, kjo në kapital politik për Partinë Demokratike,